Alo, mi mrëma e bukra ime Alina që ma ke. A po shëmë e Alin, prapë se prapë komë në studio, nuk mu qkopem. Erda kishe më Berlin, ti më den në kran këtu. Mi mrëma. Mi mrëma, Kika. Si të kam? Shumë mirë. Alin, ti e prezentuesja e fëmijëve në kuadër të emisionit Talent Show. Qysh po duken kjo dheqe që hala se ka marrë guximin asë njëri me na marrë në telefon, që e në dijen të marrë me vota, qysh po duket kjo dheqe? Shumë mirë, janë me kërgjusën dhe japi maksimumin e tyne. Ti ki po, desha me pytë për një ka një, për Linejen, qysh duket Lineja? Dhe njerë se nuk të gjova? Për Linejen, si të duket Lineja në skenë ty? Mirë, është një vajzë që ka talent për këndim. Si duket e ca fondaj? Është shumë shumë mirë. Është një vajzë që ka vetëm një talent, është e veçan për të gjithve që ka punimi me pej. Si duket e ca bëty që? Është një aktore mrekullueshme, bashkë me grupin e saj. Si duket pa ta marr Art Kuqin, basketbolistin? Si duket Arti? Mirë Arti, si duket Ediona në vallëzim? Mirë, ka talent për vallëzim, është një vallëzimtare shumë e mirë. Si duket futbollista, çu duken ty Leonit që përfaqëson sonte? Mirë, ata po luajnë disa lojë ku, si për shembull në Saran, vetëm po japi maksimumin e tyre dhe po vazhdojnë garen. Mi gjitha, ti si kalove natën e vitit të ri? Shumë mirë. Shumë mirë. Urimin e parë nga kush e ke marrë, nga babi, mami apo motra? Motra. Motra. Edhe një pytje. Me të dhonë mundësia, në din që prezentu si nuk kemi drejta, kuptonë kështu po, pelojmë shambull në avit dikush jashtë e emisionin, për këtë në dhejtve, cilin të së kështë e votu ti? Ta fundaj, ose Suela Goshi. Dhe më thënë, Suela nuk është në garë? Ishtë ta fundaj. Jetë e Elsa Fondaj, të të së gjashje. Faleminderit ty, faleminderit që na morë, jem rekullushme dhe faleminderit që gjithdoherë si prezentu se i mbështet krejt konkurentet të talent show-it. Duke shumë bukur në ekran. Son të përqo për herë parë në ekran, a? Kështu ekran live dhe për më duke shumë bukur. Përshëndes të nga Berlini. Faleminderit. Faleminderit shumë.